الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Falenderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala dhe dërgojmë salavat edhe përshëndetjen mbi profetin e tij të fundit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Të nderuar vëllezër besimtar, me këto ajete të bukura në Kur'an dhe me këtë recitim të bukur nga Hafiz
Suhejb Hashani, po e hapim këtë tribun të organizuar nga Xhamia e Bardhoshit në koordinim me Këshillin e Bashkisë Islame të Prishtinës. Andaj fillimisht më lejoni që në emrin tim të Këshillit Xhamisë këtu në Bardhosh, po edhe në emrin tuaj ju dëshiroj mirëseardhje musafirëve të nderuar, duke filluar prej kryemamit të Këshillit Bashkisë Islame të Prishtinës, hoxhën tonë të nderuar profesorin Burhanuddin Efendi Hashani, antari i kryesisë dhe kryemam në Këshillit të Prishtinës, i cili na ka nderuar padyshim me pjesëmarrje. Pastaj gjithsesi se ëmbëlsira e kësaj tribune, sigurisht se jeni ju xhamati i nderuar, por na ka nderuar shumë edhe mysafir tonë nga Tirana, Shkupi, Presheva, Kumanova. Zoti nderoft, në veçanti dëshiroj mirëseardhje profesorit tonë të nderuar doktor Ferit Piku nga Tirana, ish profesor në medresej Khatib Ligjërues, po drejtor aktualisht i qendrës Minber në Tiranë, një hoxh jashtëzakonisht i popularizuar me ligjëratat e tij, me këshillat e tij dhe me gjuhën e tij të budët e mirë që e ka. Andaj dëshirojmë mirëseardhje, doktori ka një CV jashtëzakonisht të pasur, qoftë për nga shkollimi i tij, por edhe për nga aktivitetet, pjesëmarrja në konferenca të ndryshme, edhe si hoxh, edhe si aktivist jashtëzakonisht i madh. Zoti e nderoft dhe shpërbleft që na ka nderuar padyshim sonte që ka ardhur në këtë tribunë të organizuar të në Bardhosh. Pastaj falënderimet dhe mirëseardhje gjithsesi për hoxhën tonë të nderuar doktor Sadat Rustemi, imam këtu në Prishtinë, realisht në xhamin e Veternikut. Kurse vëllezërve ilahistave i shprehim po ashtu mirëseardhje në Streti, po i thoj në Streti me grupin e tij. Në Stret kur tishi mirë se keni ardhur vëllezër, Zoti ju nderoft. Po ashtu dashur vëllezër dhe motra, gjithëve Zoti ju shpërbleft që keni ndarë një pjesë të kohës tuaj padyshim të çmuar, që sonte t'i kalojmë disa momente së bashku në këtë shtëpi të Allahut subhanahu wa taala. Të gjithëve Zoti ju shpërbleft. Në veçanti, nëse më lejohet për një dua më specifike ndoshta për gurbetçarët, sepse ditët i kanë të numëruara, realisht ata veç kanë filluar ndoshta mu kthy në vendet e tyre ku kanë zgjedhur tash për të jetuar, por disa prej tyre vetëm pesha që janë në xhami, ndaj Zoti shpërbleft. Allahu ju ruaj kudo që jeni ya Rabbel Alamin, Zoti ju lidh për xhami këtu dhe atje ku do të shkoni ya Rabbel Alamin, sepse garanca më e mirë për besimtarët dashur vëllezër është kur ai është i lidhur për xhami, qoftë në vendlidhjen, qoftë në vendet ku ju jeni duke jetuar për momentin. Të nderuar besimtar, s'ka dyshim se tema që kemi përzgjedhë për ta trajtuar sonte është një temë jashtëzakonisht e rëndësishme, aktuale, jo vetëm për të rinjt, se ndoshta ajo duket se është vetëm për të rinjt, por ju të dashur vëllezër besimtar, është një temë e cila ka filluar të bëhet një breng për të gjithë njerëzit në përgjithësi, e për neve besimtarët musliman për shkak natyrës sonë në veçanti. Jemi duke jetuar në kohën e epokës ose në kohën e digjitales, internetit, rrjeteve sociale e kështu me radhë. Dhe sigurisht se kjo është sfida më e madhe në këtë kohë që po jetojmë, se si ta menaxhojmë besimin tonë, si ta ruajmë identitetin tonë, si ta ruajmë familjen tonë, si ta ruajmë fëmijët tonë nga sfidat që dashur vëllezër i kanë këto rrjetet sociale apo dhe internetin në përgjithësi. Jemi munduar që krahas semës të rëndësishme që kemi, realisht i kemi dy tema, po që kanë një lidhshmëri mes veti, t'i ftojmë edhe dy trajtues jashtëzakonisht të mirë për këtë temë, andaj shpresojmë që kemi me kalu çastet e mira, por edhe do beshme padyshim. Para se me fillimisht, para se me fillu me ligjëratat, po edhe me ilahitë, ftoj kryemomin e nderuar Burhan Efendin Hashanin që të përshëndes këtë tribun me një fjalë rasti, duke falendëruar edhe një herë për bashkëpunimin e tij në organizimin e kësaj tribune, por edhe pjesëmarrjen e tij sonte. Zoti e shpërbleft dhe nderoft dhe i dhash të shëndet. Përndryshe Hafizi Suhejbi, i cili edhe na fali Yasin,
por edhe këndoi këto jete të bukura, është djali i hoxhës dhe është një hoxh i ri në kryeqytet dhe shpresojmë që Zoti më i dhon mbarësi, sepse përderisa Allah subhanahu wa taala ja ka dhënë Kur'anin dhe ja ka mundsuar me Kur'anin, kjo është një shë e mirë që Allah azza wa jalla e ka nderuar dhe ka ngrit me lenin Allah subhanahu wa taala. Nga se profeti alayhi salatu wasalam ka thënë, Allahu ngrit me këtë Kur'an popuj dhe ul me këtë Kur'an popuj. Hajde hoxhë nderuar, Zoti të shpërbleft. Bismillahirrahmanirrahim. Deshta me të qëndrun kom, po me të që s'po njët. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa alihi wa ashabihi wa tabiin, amma ba'd. Inderuar imam i kësaj xhamie, Besnik Efendi, të ndëruar musafir të veçantë të kësaj mbrëmje, doktor Ferit Efendi Piku, i ndëruar imam i joni Sadat Efendi, të ndëruar musafir nusreti me grupin ashtu sukër që ju njoftoj edhe imami, ju dëshiroj mirëseardhjen në emrin e Bashkisë Islame edhe në emrin e Këshillit të Bashkisë Islame për këtë mbrëmje besoj të mrekullueshme që do të kalojmë sante, pra sukër që na tha edhe imami në mënyrë të veçantë, bukuria e kësaj nate jeni ju xhamatli të nderuar, por edhe ata të gurbeqartë, nuk po them diaspora, po gurbeqartë. Allah ju shpërblef gjithëve, pra në mënyrë të veçantë do ta falenderoj musafirin ton nga Tirana, që më të vërtet është bë pjesë e çdo eventit të Bashkisë Islame dhe të Këshillit të Bashkisë Islame, që kemi vërtet një bashkëpunim me këta vëllezërit ton nga Shqipëria, sukër që është profesor i nderuar, por edhe me të tjerë të cilët kanë marrë pjesë në seminare të ndryshme, në tribuna të ndryshme dhe kështu do të jetë edhe në vazhdim. Pra të falenderoj prof në mënyrë të veçantë që ke marrë rrugë të gjatë të jesh në këtë mbrëmje së bashku me neve, ju falenderit shumë, Zoti ju shpërbleft. Gjithashtu, rani është musafirët edhe këta që i kam nusretin me shoqërust, që janë këtu sante, që do të na zbukurojnë këtë natë, edhe këta në mënyrë të veçantë me këta sot do njëm sefte. Ju falenderoj shumë që do të na zbukuroni këtë natë sante. Falenderit shumë. Jashtu edhe doktor Sadatin e falenderojmë imamin ton, po ky është i joni, po me gjithat, falenderit edhe juve të nderuar vëllezër, ju përshëndes edhe një herë në emër të Bashkisë Islame dhe në emër të Këshillit të Bashkisë Islame, ju falenderit dhe shpresoj që kemi me kalu qaste shumë të bukura. Selamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, thumma amma ba'd. Me emrin e Allahut mëshirues, mëshirbërës, mëshirplot, Zotin ton, falenderojmë për ti, ndihmë, falje dhe mbështetje kërkojmë mbi njeriu më të mirë, mbi profetin më të mirë, mbi mbylljen e të gjithë pejgamberëve Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, salavatet më sinqerta, selamet më të ngrohta dërgojmë. Vëllezër dhe motra, assalamu alaikum wa rahmatullah, paqja, bekimet, begatia Allahu xhalla shanu qoftë mbi ju, qoftë mbi familjet tuaja, mbi niprit dhe mbesat tuaja, kudo që t'jeni këtu në Kosovë apo në diasporë. Inshallah jetojmë me paqe, vdesim me paqe, e të gjithë dhe na ringjall Allahu xhalla shanu në vendin e paqes, në Darus Salam, në xhennetet e tij. Pasi falenderoj Allahun xhalla shanu që ma dha mundësinë që këtë natë të veçantë, të këtyre muajve të veçantë ta kalojmë bashkë, pasi i lutem Allahu xhalla shanu që mezhlisin ton ta rrethojmë me lajket e tij, ta përmend këtë mezhlis në mezhliset e tij më të hajrit, e ta bëj atë sebeb që Zoti t'i mbaj zemrat tona afër Zotit, afër besimit dhe afër njëri tjetrit, e të na bashkojë gjithmonë në mezhliset të hajrit, sa të jemi gjallë në këtë botë, e gjithë dhe bashkë në bashkojnë me xhlisin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në dynja, në botën tjetër, në xhennetet e Allahu xhalla shanuhu. Falenderoj pa bërë shumë
pjesë të protokollit krye imamin, mikun tim, i cili bashkë me hoxhën ata ishin sebebli të këtij takimi. Falenderoj secilin prej jush dhe shpresoj që t'ja shifni hajrin e këtyre takimeve, këtyre mexhliseve ju dhe fëmijët tuaj. Po shikoj që në mesin ton ka më të moshuar, i lutem Zotit t'i jap atyre jetë të gjatë, t'i jap atyre shëndet, plot, punë të mira dhe përfundim të hajrit, ashtu siç ka edhe të rinj, ata që janë në ardhmja jonë, që janë shpresa jonë. Inshallah Zoti i ruan ata me Islam, i ruan ata me iman, e të gjithëve, për të gjithë i lutem Allahu xhallashahu të na bëjë Zoti besimtar të mirë, na bëjë Zoti njerëz të mirë dhe të na bëjë Zoti shqiptar të mirë. Hoxha më ka dhënë përpara një provimi se më ka dhënë një temë që është temë për doktoratur, ka thënë besimi dhe identiteti në kohën e epokën e rrjeteve sociale, por e falenderoj se u bë sebeb ai që unë detyrova të punoj, të hulumtoj pak më tepër as sa pata mundësi. Dhe me të vërtetë e pash që është temë shumë e rëndësishme, ndoshta ja vlen që edhe hoxhallarët, po edhe bashkësitë islame ta punojnë më shumë këtë temë. Nuk është qëllimi jonë ta gjejmë armikun që një rrjetet sociale është interneti apo është telefoni e ta vrasim këtë armik, se nuk e vrasim dot. Por qëllimi ynë është ta kuptojmë se me çfarë kemi të bëjmë dhe në fund të mundohemi ta përdorim ne atë, të mos na përdor ajo neve. Tema është e rëndësishme se si ndikojnë rrjetet sociale, teknologjia, interneti, të gjitha këto që na rrethojnë nga të katër anët, si ndikojnë ato tek besimi ynë e si ndikojnë ato tek identiteti ynë. Besimi dhe identiteti janë dy koncepte shumë të rëndësishme. Kam qejf të ndalem në disa pika përpara se të hyj direkt tek tema, tek disa koncepte që mendoj që janë shumë të rëndësishme të shpjegohen lidhje me besimin dhe në lidhje me identitetin. Besoj që nuk ka pyetje më pa vlerë dhe më pa logjik se sa pyetja që për fat keq bëhet shumë në mesin e shqiptarëve kur thuhet a je shqiptar, a je musliman, a feja, a kombi, sepse ata duan ta ndajnë njeriu në shqiptar i cili ka fenë e tij, për fat keq është kuptuar shpreha feja e shqiptarit është shqiptaria, ajo është thënë në një kontekst komplet tjetër dhe për qëllime komplet tjera, po keq përdoret, a thua se shqiptarët nuk pyesin për fe, por pyesin për shqiptari. Është e padrejtë dhe e palogjikshme kjo pyetje, sikur më i thon njeriu, ti a je shpirt, a je trup, a je mendje? A mund ta ndaj kush shpirtin veçan, mendjen veçan dhe trupin veçan? Ata kanë hyrë me njëra tjetrën dhe nuk ndahen nga njëra tjetra. Nëse del shpirti, vdes trupi, nëse i hik mendja, ai njeri jeton si gjallës, por nuk është njeri. Por nëse vdes trupi, ikën dhe shpirti, ikën dhe mendja. Ashtu siç është e pamundur ta ndajsh njeriu në mendje, në trup dhe në shpirt, është e pamundur t'i thuash njeriu a je shqiptar apo je musliman, sepse këto janë identitete që lidhen me njëra tjetrën dhe është shumë e vështirë, madje është e pa imagjinueshme t'i ndash ato me njëra tjetrën. Islami e ka dhënë xhevapin shumë kollaj. Islami të thotë ty, mos ki dert, mos u merr me këtë pyetje. Ti je krijesë e Zotit, ti je njeri, ti je besimtar, ti je musliman, ti je shqiptar, ti je i Kosovës, ti je dhe i Prishtinës, ti shkon dhe jeton dhe në Zvicër, apo në Gjermani, në Amerikë dhe në Australi, nuk ka asnjë dert, nuk ka asnjë problem. Jo po thot zgjedh njërin prej këtyne. Thua të gjitha janë të mia, të gjitha këto janë të mijat, kurse unë jam i Allahu xhallashanuhu. Ka diçka që quhet identitetet e renditura. Njeriu mund të jetë në një kohë shumë gjëra. Dhe nuk ka asnjë problem, nuk ka asnjë dert. Ne jena shqiptar të mirë inshallah, jemi musliman të mirë, jemi të Kosovës, a jemi të Shqipërisë apo të jemi të Çamërisë, nuk ka shumë rëndësi. E rëndësishme është ç'a bëjmë për besimin ton, ç'a bëjmë për Kosovën ton, ç'a bëjmë për shqiptarinë ton. Se me llafe kret janë besimtar të mirë, e kret janë shqiptar të mirë, por kur vim tek punët dhe te veprat, shikojmë që këto ngelen slogane, ngelen pankarta dhe nuk lën gjurmë, nuk lën ndikim. Islami nuk ka ardhur për t'i zhbërë identitetet. Se po të kishte pas qëllim Islami t'i bënte njerëzit një identitet, ne do ishim sot të gjithë arab ose të gjithë turq. Aty ku kanë hyrë arabët, do ishim bë gjithë arab. Aty ku kanë hyrë osmanlit, do ishim bë gjithë turq dhe osmanli.
por as arabët nuk i ndryshuan popujt dhe kulturat të atyre vendeve, as turqit nuk erdhën me ndryshu kulturën e këtyre vendeve. Sot në botën islame, siç ka 2 miliard njerëz, ka me qindra nën shtetësi, etni, me kultura të ndryshme, me gjuhë të ndryshme, me zakone të ndryshme, me rroba të ndryshme. Kjo është pasuria e Islamit. Të gjithë besojnë një Zot, por kanë gjuhë të ndryshme, kanë kultura të ndryshme. Kjo është forca e Islamit. Sepse muslimanët kanë patur një ajet kuranor përpara syve. Ky ajet duhet shkruar me germa floriri dhe sot ky ajet ekziston në shumë vende, madje edhe jo muslimane. Ja ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. O ju njerëz, ne ju krijuam juve nga një mashkull dhe nga një femër, ju bëm juve fise dhe popull dhe fise, që të njiheni dhe të prezantoheni me njëri tjetrin, më fisniku dhe më i miri në mesin tuaj është ai që ka më shumë frikë Allahun xhalleshanu. Vëllezër dhe motra, në këtë ajet kuranor përmenden 3 identitete. I pari është identiteti i origjinës, të gjithë jeni bijtë e Ademit dhe Havas. Të gjithë jeni bijtë e Ademit. I bardhi, i zi, i kuq, i verdh, nuk ka rëndësi. Të gjithë dhe na thret Zoti, ja beni Adem, o bijtë e Ademit. Identiteti i dytë është identiteti kulturor ose njerëzor. Ju ka bërë Zoti në raca, në kombe, në popuj dhe fise të ndryshme, që të prezantoheni e të njiheni me njëri tjetrin, që të thotë dikush, ky që ka shqiptar, ky që ka arab, ky që ka pakistanez. Dhe kjo është pasuri e jashtëzakonshme. Ndërsa identiteti i tretë është identiteti qiellor ose hynor. Ai thot inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Më i miri në mesin tuaj është ai që është më i devotshëm përpara Allahut xhalleshanu. Të treja janë identitetet tona, nuk shikojmë asnjë kompleks, nuk kemi asnjë problem dhe mundohemi të jemi bijë të mirë të Ademit dhe Havas, mundohemi të jemi shqiptar të mirë se Zoti na krijoi shqiptar, por mbi gjitha mundohemi të jemi më fisnikët dhe më të mirët tek Allahu xhalleshanu. Zoti besimin nuk e ka sjellë për të ndryshuar identitetet. Besimi është si puna pigmentit të ngjyrës, e cila vjen dhe i jep nur, i jep dritë dhe hije diçka. E nuk e ndryshon fizikun e saj, thjesht i jep ngjyrë asaj. Dhe Zoti fjalën ngjyrë ka përdorur në Kur'anin famlar. Sibghat Allah, wa man ahsanu min Allahi sibghatan wa nahnu lahu abidun. Thot kjo është ngjyra e Allahut. E kush ngjyros më mirë se sa Allahu, dhe ne të gjithë jemi adhurues të tij. Çfarë bën besimi? Besimi i jep ngjyrë identitetit, nuk e ndryshon fytyrën njeriu, por ulemat dietarët thonë, besimi ja ngjyros trupin njeriu me Islam, ja ngjyros mendjen njeriu me iman, ja ngjyros zemrën njeriu me ihsan. Nuk i ndryshon, por thjesht i fut një pigment i cili i jep tjetër hieshi, i jep tjetër bukuri. Këtë koncept e kuptoi Rib'i ibn Amr, një beduin i thjesht arab. Ai vinte nga një popull i thjesht, nuk kishin civilizim, nuk kishin shkolla, nuk kishin qytetërim. Kur u takua me komandantin suprem të persëve, me ato që quhet Rustum apo Rustem që themi ne, ai tha, ju çoban të dhive, çfarë kërkoni këtu? Pse keni ardhur në këtë vend? Ju keni vujt për bukë gjithmonë. Ju s'keni pas as tregti, as shkolla, as civilizim, as pasuni, çfarë kërkoni si vini këtu? Ky beduini i thjesht, i cili kishte kuptuar identitetin e tij qiellor, që ajo është kryesorja, i tha një 3 fjalë që janë shumë të rëndësishme. Neve tha, na ka sjell, na ka ringjall Allahu xhalleshanuhu, që ti nxjerrim njerëzit nga adhurimi i njeriu drejt adhurimit të Zotit të njeriu. Ti nxjerrim njerëzit nga padrejësia e feve në drejtsinë e Islamit, ti nxjerrim njerëzit nga ngushtica e dynjas në hapësirat e dynjas dhe të ahiretit. To 3 fjalë janë shumë të rëndësishme vëllezër dhe motra. Kto kuptojnë se cili është identiteti jon real. Nuk ka shumë problem i biri i kujt je, çfarë gjaku ke, çfarë ngjyre ka fytyra jote. Rëndësi ka a e kupton këtë identitet. Prandaj që mos e zjas shumë në këtë aspekt, mos keni kur kompleks. Pres asaj që afeja, kombi, të dyja i kemi elhamdulillah dhe ka vërtetu historia jon,
që hoxhallarët që kanë majt çallmat dhe kanë majt derse kur ka ardhur puna kanë dhënë me kënaqësinë më të madhe shpirtin e tyre. Kur e kanë pa batanin dhe adheun rrezik, ata kanë marrë vendime që janë vendime shumë të vështira, sepse kanë qenë edhe muslimanë të mirë, kanë qenë edhe shqiptarë të mirë. Tani sot edhe besimi, edhe identiteti faktikisht ndikohen nga situatat në cilat ne kalojmë. Një njeri që shkon në emigracion, indikohet edhe besimi atij për mirë ose për keq, po identiteti indikohet atij. Pasunia ndikon, varfëria ndikon, teknologjia ndikon, shoqëria ndikon. Të gjitha ndikojnë, sepse nuk jemi me lajke. Jemi njerëz, marrim dhe japim për njëri tjetrit. Ai ujë që pim ndikon tek ne, ushqimi që ham ndikon tek ne, shoqëria që kemi ndikon tek ne. Por Islami thot mundohu që kudo që t'jesh, mos e harrosh Allahun xhelle shanuhu dhe mos e harrosh se i biri i kujt je, çfarë identiteti ke. Hym tek tema jon, e cila është ndoshta ajo kryefjala për cilën dhe jam thirrur, si ndikojnë rrjetet sociale sot në besimin ton dhe si ndikojnë ato në identitetin ton. Thonë që rrjetet sociale janë oqean dhe janë oqean pafund, por unë që nuk di not me thënë drejtën kam frikë të hyj në ato oqean. Edhe mendoj që pjesa më e madhe e jona nuk din të notojnë në ato oqean. Madje dhe ata që i kanë shpikur këto rrjete sociale thotë po ndodhin ndryshime që ne se kemi mendu. Ata që kanë shpikur inteligjencën artificiale thotë po ndodhin ndryshime shumë më shpejt se që kemi menduar ne. Çfarë ndryshimesh ka ndodhur me rrjetin sociale? Ne të gjithë pa përjashtim, ne sot udhtojmë pa viza. Në çdo vend, shtypet telefonit ti shkon në çdo vend të botës. Edhe pa lëviz nga vendi, pa lëviz për e krevatit tënd, pa lëviz për e kultukut tënd, për punë sekondash, ne për momentin jemi këtu, në fshatin Bardhosh në Prishtinë, vinë lajme se çfarë ka ndodhur në Venezuelë. Të gjitha detajet vinë, me pamje, me informacione, me lajme të gjitha. Si ka mundësi, kush e ka menduar që do vi dita që me 10.000 kilometra për punë sekondash të vinë ty informacionet. Këto ndikojnë tek ne. Sepse aty në telefonin e vogël ne shikojmë gjithë botën dhe çfarë ka brenda saj. Ndërsa rinia e ka jetën në rrjetet sociale. Në rrjetet sociale ata bëjnë pëlqimet për njëri tjetrin. Në rrjetet sociale i bëjnë debatet me njëri tjetrin. Në rrjetet sociale bëjnë kërcënimet për njëri tjetrin. Ndodhin shumë plagosje dhe vrasje dhe policia thotë në fund shkaku ishte debati që bën rrjetet sociale. Pra janë zënë, kanë bërë sherr rrjetet sociale dhe kanë shkuar dhe kanë vrarë njëri tjetrin. Ndërsa flasim për fëmijët për këtë moshë që kanë përpara syve tani, to janë moshë komplet tjetër, jam i sigurt se ne si kuptojmë. Përdorin disa kode, disa fjalorë që ne si marrim vesh. Thonë një kod ata, një kod, 2 numra, edhe fillojnë qeshin me njëri tjetrin, edhe na duken 2 numra normal. Ata jetojnë komplet me një botë tjetër. Prandaj realisht jemi me një sfidë, po që duhet me ditë me kuptu dhe me menaxhuar ato në formën më të mirë të mundshme. Ku është telashi i rrjeteve sociale? U thash se nuk është puna armiku, e gjetëm dhe e vramë dhe e hoqim qafe. Jo, ne duhet i kuptojmë. Rrjetet sociale i kanë disa probleme dhe ndikojnë edhe tek besimi i njeriu, ndikojnë edhe tek identiteti i njeriu. Besimi synon ta rregullojë zemrën e njeriu, sepse Zoti shikon zemrën. Rrjetet sociale synojnë ta rregullojnë pamjen e njeriu. Nuk pyesin ato si e ke zemrën, sa i sinqert je, ato fjalë që e the me sinqeritet apo jo nuk duan t'ia dinë. Ata mundohen të rregullojnë pamjen e njeriu, prandaj ke parë që njeriu kthehet 100 herë këne, 100 herë këne për të nxjerrë veten e tij në selfie në formën më të mirë të mundshme, saqë bëhet edhe çnjerëzor, por ama ai e di se duhet me rregullu pamjen se nuk ka rëndësi zemra në rrjetet sociale. Besimi synon kënaqësinë e Zotit. Nëse fiton robi kënaqësinë e Zotit, nuk ka problem sikur të mërzitet krejt dynjaja. Rrjetet sociale nuk pyesin për kënaqësinë e Zotit, ka një standard tjetër. Lajket, pëlqimet dhe shikimet. Sa më shumë lajket marrësh, sa më shumë shikime dhe pëlqime, aq më shumë njeri i rëndësishëm je ti. Edhe kjo bie ndesh me besimin. Rrjetet sociale, besimi synon që njeriu ta fsheh punën e mirë, ta mbaj sekret diçka mes tij dhe Allahu xhelle shanu. Nuk ka qejf ta marrë vesh krejt dynjaja. Rrjetet sociale thonë sa më shumë ta marrin vesh njerëzit tjerë. Edhe për fat keq po shikojmë që edhe tavafi jon,
edhe namazi jon, bile s'kemi çaj bëjmë agjërimit, aty e kemi pak problem. Si me tregu që jam agjërueshëm, por tjera të gjitha po i tregojmë. Këto janë problem. Janë problem sepse këto godasin themelet e besimit. Zoti synon gjithmonë rregullimin e të mbrëmshmes, fitimin e kënaqësisë së Zotit dhe me i mbajt sekret punët e mira mes teje dhe Allahu xhaleshanu, ndërsa rrjetet sociale shikojnë dhe kërkojnë komplet diçka tjetër. Një hoxh thot u takova me një youtuber apo influencer i thon. Ta influencerit sot janë shumë të rëndësishëm. Ta kanë me miliona ndjekës. E tha ky influenceri më tregoi mua që kam shumë 3 milion ndjekës. Pastaj tha më pyeti mua, po ti o hoxha, ke ndonjë ndjekës? Jo, tha, unë gjithë qysh kam ja 8 që më ndjekin. 8, tha, si ka mundësi, tha, që nga pak, po kush janë këto 8 që të pa kam pranu me të ndjek? Tha, 8 ndjekësit e mi, tha, e para, tha, është Allahu xhaleshanuhu. Më ndjek mua, edhe kur jam në gjumë, edhe kur jam në këmbë, i din mendimet e mia, i din punët e mia, edhe që më shkon mendje, edhe që më shkon zemër, mi dit gjitha Allahu xhaleshanuhu. Ky është ndjekësi i parë i imi. E dyta, tha, janë kiramen katibin, në 2 me lajket, një në kratë djathë, një në kratë majtë, ata regjistrojnë çdo gjë që unë bëj, çdo veprim që unë bëj. Pastaj ndjekësi imi i tretë, tha, shejtani i mallkuar, apo i katërt, shejtani i mallkuar, edhe ai s'm ndahet dha këmbës, mi di pikat e dopta, dhe më godet mua ato pika. Ndjekës tjetër që kam, tha, është nefsi im, ajo është si fëmia e i lazdruar që i thoni ju. Edhe ai tha nuk më le rahat asnjëherë, edhe ai tha është ndjekësi im. Tjetri tha është risku im. Tha unë shkoj mas ati, tha ai vjen mas meje. Unë mendoj që unë e kapi ato, po faktikisht tha edhe ai vjen mas meje se ka urdhëruar Zoti që të më ndjeki mua. Pastaj tha ndjekësi tjetër që kam është kaderi im, sprovat e mia, belat që i ka caktuar Allahu xhaleshanuhu që të mbijnë. Thot kudo që të iku atine, thot ato më vinë përmbrapa, se e ka caktuar Zoti i gjithësisë, edhe ato thot s'mndahen këmbës dhe i fundit thot është xheli im. Edhe ai thot s'mndahet këmbës. Faktikisht kjo nuk u përthan që të kemi vetëm 8 followers aty, nuk ka ti mund të kesh edhe 8 milion, nuk ka asnjë problem. Po mos harroj se këto 8 i ke gjithmonë me vete. Këtë na mëson besimi, por rrjetet sociale nuk e ka një shqetësim të tillë. Në besim thuhet që njeriu është si puna e një mbretërie. Një mbretëri që ka sultan, ka vezir, ka dhe ushtar. Sultani, kush është sultani i njeriu? Është zemra e tij. Ai është sultani. Kush është veziri apo kryeveziri? Është mendja e tij. Syt janë rojet e derës. Edhe veshët janë dëgjuesit, ata që marrin informacionet, duart dhe këmbët e çdo gjë tjetër janë ushtarët e kësaj mbretërie. Kështu ka qenë gjithmonë, sultani ka qenë zemra, kryeveziri ka qenë mendja. Syni e ka pa diçka, ka thënë zemra dhe mendja, prit një herë ta mendojmë këtë punë, a bën apo nuk bën kjo punë. Kretë tjerët kanë qenë ushtarë. Thuhet që në rrjetet sociale ka ndodhur një grusht shteti. Grushtin e shtetit e ka bë syni. Syni e ka fut mendjen dhe zemrën në burg. Ka thënë sultani jam unë tani. Unë do të vendos çfarë është e mirë, unë do të vendos çfarë është e keqe. Atë gjë që e shoh fund e dua në moment tani. Nuk e pyet mendjen a është e mirë as është e mirë. Kjo thotë është grushti i shtetit dhe revolucioni që ka ndodhur në rrjetet sociale. Rrjetet sociale bazë kanë shikimin. Tani ti shef një moment luftë edhe të hypin lot. Pak më ne shef një dasëm apo një barsalet apo si i thoni, më thonë ju këtu në Kosovë, pastaj qesh. Jo është duke u bë dalleps njeriu. Tani qan, tani qesh. Edhe po i prishen dhe ndjenjat dhe emocionet njeriu, sepse syni vetëm shikon. Pak po i bie hise mendjes për të menduar. Prandaj thot ai mendjen dhe zemrën syni i ka futur në burg. Kjo është baza e rrjeteve sociale. Nuk pyet për gjë tjetër. Ato pyesin vetëm për shikimet. Vetëm syni duhet kënaqet. Mirë, po syni nuk kënaqet asnjëherë. E ka bërë Zoti i gjithësisë që syri kur nuk kënaqet në këtë dynja. Prandaj Zoti i ka thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Kur'anin famlart, "Wala tamuddanna 'aynayka ila ma matta'na bihi." I thot mos i zgjat shikimin tënd në ato të mira që i kemi dhënë një pjesë të tyne, se syni kur shef ndikohet. Ti kur shef vetëm gjëra të mira, zemra anon tek ato gjëra. Dhe ky është problemi që kemi ne sot. Edhe fëmia i fukarait më të madh, nga që e shef një shok të tij, ku mund të jetë në Amerikë, në Australi, që ka hyp me një avion privat, thot edhe unë do të hypin këtë avionin privat. Bova ki kam ti kam balt,
kulmin e fukarallikut, ama syni i thot ti do të jesh pasanik, pse ti nuk do të jesh si fëmia i filani? Kjo është rreziku që na ka ndodhur sot dhe telashi më i madh që kemi me rrjetet sociale. Në besimin ton, lidhjet e njeriut janë me Zotin. Besimi këtë synon ta lidh njeriu me Zotin, ta lidh njeriu me Kur'anin, ta lidh njeriu me namazin, sepse ajo është ushqimi jot, ajo është burimi i ushqimit tënd, ajo është krijuesi jot. Ti pa Zotin je i vdekum, ti pa Zotin hecën mbi tokë, mendon se je i gjallë, po ti nuk je i gjallë. Po ashtu besimi synon ta lidh njeriu me veten e tij, me nefsin tënd. Trish me veten tënde, 5 minuta. Kur e ka bë diçka të mirë, thosh halal koft, bëj edhe më shumë të mira. Kur ka bë gabim, si puna e fëmijës që merr dhe i bërtiti dhe nefsit tënd. Besimi synon që njeriu të lidhet me njerëzit, të shërbejë njerëzve, ta kërkojë kënaqësinë e Zotit tek shërbimi i njerëzve. Besimi synon ta lidh njeriu me familjen e vet. Baba, nana janë dyert e xhenetit në këtë tokë. Fëmijët tuaj janë amaneti jot, bashortja jote është gjysma e fesë tënde. Besimi synon që ta lidh njeriu me krijesat, sepse kush mediton në krijesat e Zotit e kupton më mirë Allahun xhalleshanu. Po rrjetet sociale duan të lidhin vetëm me një gjë, me një telefon i cili nuk ka shpirt, është i ftoftë, është hekur. Për fat keq, ky telefon po mundohet sot me zëvendësu Zotin. Ti i ndjek njerëzit në rrjetet sociale, po ndjek gabimet e tyne, ndjek intimitetet e tyne, hyn në jetën e tyne private, nuk ka kufi. Ti futesh ç'a bën filani, ç'a fotografie, në ç'a dasme ka qenë, çfarë rrobe ka vesh, çfarë fustani ka vesh. Edhe kjo po e shkput njeriu prej Allahu xhalleshanu dhe po e lidh njeriu me telefonin, por në fund njeriu ka për ta pa që nuk ka për ta gjetë kur kënaqësinë në këtë teknologji, në këto rrjete sociale, se njeriu po si i lidh me Zotin, po su kthyke vetja vet, po su lidh me njerëzit, po su lidh me krijesat, ai njeri mbas një farë kohe, atij do t'i shkatrohet jeta e tij dhe e fundit që të mos e zgjas vëllezër dhe motra, besimi synon ta bëjë njeriu në Abdullah, robi Allahu xhalleshanu. Grada më e lartë që mund të mbrijë njeriu është atij i thuhet ky është robi i Zotit. Kjo ishte grada që kanë kërkuar gjithë pejgamberët. Kjo ishte emri që tha profeti alayhis salam, emri më i vërtet që ma ndikush është Abdullah. Kurse rrjetet sociale nuk e kanë këtë qëllim, kanë një qëllim tjetër, fama dhe spektakli. Nëse je i famshëm, je njeri i rëndësishëm. Nëse arrin të bëj spektakël me halal, me haram, me ajgare, me budalliqe, me banalitete, nuk ka problem. E rëndësishme është të shohin njerëzit. E rëndësishme është ke sa më shumë klikime, rrjetet sociale, televizionet, aty e masin çdo gjë. Kurse kulmi që synon njeriu të mbrijë me besim është që ti jesh robi Allahu xhalleshanu dhe po e mbyll me këtë, thonë që Nasradin Hoxha që ne përdorim për ajgare, po ka qenë hoxh shumë i mençur, takohet me një mutasarrif, një administrator të lartë të shtetit Osman, dhe e pyeti mutasarrifin Nasradin Hoxhën, kush je ti dhe ç'a bën ti? Hiç, thaj Nasradin Hoxha. Pastaj mi pa ishte shumë me në mathe mutasarrifi. Hoxha e pyeti atë, po ti kush je? O jam mutasarrif në filan zonë. Pastaj Hoxha i tha, masi i bë mutasarrif, ç'a do bëhesh? A i tha, kismet, tha, me dash Zoti bëhem vezir. Pastaj i tha ky, po kismet, tha, bëhem krye vezir, sadrazam. Po pastaj i tha ky se amate me thonë sultan, se sultani ishte i caktuar para prakisht, si tha. Ky tha, hiq pastaj. I tha, unë jam bë hiq prej sot, ti mas 30 vitesh do bëhesh hiq si puna ime. Ma mirë rike ky hiqi edhe mundohu ta mushish zemrën tënde, se sa pas 30 vitesh do vish në këtë fund. Unë po e mbyll vëllezër dhe motra, mas ju falenderoj shumë që ishi prezent, Zoti ju shpërblef me të mira për prezencën, ju dhash begati në familjet tuaja dhe në kohët tuaja. Nuk është ideja t'i largojmë njerëzit nga rrjetet sociale. E përmenda, qëllimi është thjesht a mundet që ne t'i përdorim për mirë të rrjetet sociale, se kanë dhe hajër të madh, po e kanë dhe sherrin e madh. Ama është gjihad i madh, t'ja marrish hajrin dhe të mos ja marrish sherrin. E dyta, që është e rëndësishme, mundohuni mos u shkputni nga jeta sociale, mos u shkputni nga namazin xhamat, mos kishte qenë kjo xhuma, vallahi ne na kishte mbyt telefoni edhe për xhuma zilshim për jashtë. Mundohuni të nxirrni fëmijët, marrin pjesë në përderse, të çonin katund,
atë të mësohen që është pula, e që është kali, e që është dhia, e që është delja, sepse nuk e din fëmia se që është me të vërtet një kafshë, sepse i shikon vetëm aty në telefon. Mundohuni t'i nxirrni fëmijët, familjarët tuaj, keni kontakt me njëri tjetrin. Dhe e treta që është detyra hoxhallarëve, duhet të ketë disa hoxhallarë thirrsa dhe ftuesa që bëjnë xhihad brenda rrjeteve sociale, që dhe ata t'i tërheqin njerëzit ke hajri, por me një kusht, mos ta kenë hall famën dhe spektaklin. Se nëse edhe hoxhallarët e kanë merak famën, spektaklin dhe shikimet, edhe ata janë si punë e tjerëve. Thuhet që kur ka ndërtuar Ka'bën Ibrahimi alayhis salam, i ka thënë Allahu xhallashanu, pasi e ndërtoi Ka'bën, thirrë që njerëzit vinë haxh, ai tha o Zot, po kush më dëgjon mua se s'kishte asnjëri. Ti tha ke për detyrë me thirr, ne kena për detyrë me qiu zanin tënd. Edhe zani i Ibrahimit alayhis salam deri në ditën e Kiametit do hyjë në çdo zemër e çdo shtëpi, se është forca e Allahut dhe sinqeriteti i Ibrahimit alayhis salam. Prandaj nëse ka hoxhallar që janë sinqert dhe që i përdorin për mirë rrjetet sociale, me lehtë Zotit kanë për të bërë hajër të madh. Zoti na dhash hajrin e këtyre rrjeteve sociale, na ruajt prej sherrit të tyre, mos na shkut Allahu xhalleshanu me namazet tona, me xhamatet tona, me vllazëllokun ton dhe me familjet tona. Ju falenderoj shumë për dëgjimin. Selamu alejkum wa rahmetullahi taala wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu sallam wa baraka ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falenderojmë Allahun xhalla xhelaluhu për gjitha mirësitë e tij, salavatet me pejgamberin alayhis salam, familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata që pasojnë dhe ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit, e me pastaj të ndershëm vëllezër të pranishëm. Lejoni që në radhë parë të falenderoj hoxhën e xhamisë, doktor Besnikun, së bashku me këshillin e xhamisë për organizimin, pastaj një përshëndetje veçantë për krye-imamin Burhan Efendiun, Zoti e shpërblet që e ka inicu këtë takim dhe lutem që ky të jetë hisetar i këtë një shpërblimeve që sonte mohën këtu. Një përshëndetje veçantë për mikun tim, vllahun tim, kolegun tim, hoxhën doktorin Ferit Pikun. Ishte kënaqësi për mua që unë të jem pjesë këtu së bashku me të sonte. Po ashtu një mirënjohje edhe për vëllezërit që kanë ardhur nga Shkupi, cilët e kanë arktu, pra në kanë arktu të gjithve, dhe një falenderim i veçantë për ju vëllezër që keni lanë familjet e juja, kohën që keni nda, keni ardhur sonte këtu së bashku, sinqerisht, po ja vlerësoj shumë. Sigurisht ata që s'kanë ardhur janë shumë më shumë se ju që keni ardhur, e po tash qysh e kanë vlerësuar ata mos ardhjen dhe qysh ju e keni vlerësuar ardhjen, kjo mbetet pastaj që shpërblimit në ditën e gjykimit. Sigurisht që shumë e lehtë u bën sot me bind dikon me dalë me pi një kafe. Shumë lehtë e bind dikon hajt dalë me pi një kafe edhe nëse i ka pi 10 para kësaj. Amo me i thonë dikuj me bind dikon me ardhë me një ligjerat nuk është e lehtë. Kështu që është një sakrificë që ja vlen. Është sakrificë që ja vlen, nuk do t'hy në fakte se kohën hoxha ne ka limitu shumë, por ndryshe vëllezër, këto dy ligjërata që janë para pa ju, pse unë po ligjeroj, po temat që janë para pa këto do duhet ishin seminare. Nga se të ndershëm vëllezër, fillimisht kemi nevojë ta ngritim vetëdijen tonë se shpallja nuk ka fol veç për namaz. Shpallja nuk ka fol vetëm për 5 shtyllat. Në radhë parë, shpallja me të dy thesaret, Kurani dhe Suneti, në fokus vëmendje se kanë faktorin njeri, se mbi këtë bazë janë ndërtu vlerat. Pastaj të ndershëm vëllezër, parafolsim, Allah është shpërbleft, e preku një pikë që në këtu po startoj, e ceku që rrjetet sociale vërtet janë një oqean. Dhe ne e themi gjatë i gjerimeve tona që unë nuk di se si lejon një prind fëmijun me e fut në oqean edhe me e thonë hec. Kështu është. Kështu është me javon fëmijut smartphonin, telefonat e mençur. Me pak fjalë se shumë çka kisha për të thonë këtu, mirë po studimet bashkëkohore flasin se fëmijët nën moshën 12 vjeçare, nëse veç në dorë e majnë smartphonin u bën dëm, veç në dorë nëse majnë. Duke fol për problemet që i sjell kjo teknologji veç në dorë me majtë. Pa hinë detaje shumë, për atë arsye vëllezër,
Edhe telefonat e meqëm krijojnë varësi. Varësi nuk krijon vetëm pijet narkotike, alkoolit ngjashëm. Çdo gjë që neve na shoqëron jashtë origjinalitetit krijon varësi. A keni vërejt në radhë parë, si në neja, si në udhëtimi, çdo kun me kontrollua e kim telefonin me veti. Unë thjesht thëm, pa modesti po e thëm, sa orë në ditë e mojmë Koranin dorë, edhe nëse se hapë, edhe nëse nuk e hapë, sa orë në ditë veç e mojmë Koranin, dhe sa orë në ditë e mojmë telefonin dorë. Vëllezër, na prej këtu du të startojmë, na im umeti i Koranit, na im umeti i leximit, na im umeti i dijes. Atëherë, krejt Kurani, e tërë shpalja, thash, me 2 thesaret ka ardhë me ndërtu faktorin njeri. Çdo gjën këtë botë me ndërtu kërkon kohë. Edhe këtë xhami nuk është bërë për një ditë, as për një muaj, me vite nga njëherë xhamia edhe pallatet e tjera. Shumë ma e vështirë është me ndërtu njeriu. Mirë, po kur ta ndërtosh njeriu ja vlen, sepse çdo e arritur që vije nga njeriu, pastaj e sheh hajrin në dynjë dhe në ahiret. Prandaj o vëllezër, jemi duke jetuar në kohën e globalizmit. U prek më herët edhe kjo nga parafolësit e mi, moderatori Hoxha dhe parafolësi im, pra po flasim për një projekt botëror i cili është i gatuar në një vend që nuk e njohim ne dhe është e servuar për ne, e pastaj varësisht ne sa jemi në gjendje me njoft atë, me pranu çka duhet me pranu dhe me refuzu çka duhet me refuzu. Andaj ndikon gjithsesi, siç tha parafolsi, në besim, ndikon mendjen tonë, ndikon në ideologjinë tonë, ndikon në formatin e jetës, rrjetet sociale. Shumë çka ka për të thënë, mirë po unë po i them disa fjalë, sot më premton koha, kam parapat disa këshilla, t'ja kujtoj vetvetes edhe juve të ndershëm vëllezër, për një prindrim të suksesshëm në kohën e rrjeteve sociale. Vëllezër, në çdo kohë, me i pyet këta baballar tonë dhe gjyshtit, ata që janë më të vjetër, në kohën e komunizmit, këta çfarë sikleti kanë pas për fëmijët e tyre. Dhe nëse ish parashtru një pyetje, a ma në siklet jem na, a këta kanë qenë atë kohë, gjithsesi jemi ne ma në siklet. Pse? Për faktin se këta fëmijë i kanë pas në shtëpi, noda i kanë eduku në shtëpi. Sot ne fëmijën mund të i kemi në shtëpi, mirë po ne pjesërisht mirë me fëmijë, tërësisht mirë në rrjetet sociale. Prandaj ky është rreziku më i madh, aq më tepër që shpesh herë ne e themi një rregull që përket me realitetin, ne themi që s'ka prind të këqij, po ka edukator jo të mirë. S'ka prind të këqij, s'ka prind që se do fëmijën, por ka edukator jo të mirë. Prandaj të ndershëm vëllezër, pra duam që të jemi prind të suksesshëm në kohë të rrezikshme, në kohë të vështirë. Çka duhet me bë? Pra, mobilizimi, të mobilizohemi për ta tejkaluar një sfidë, praktikisht për të menaxhuar situatat, sepse deshtëm, prap po i referona parafolësit tim, Allah është përblev që më kursej shumë nga koha, ne nuk duhet tani ta marrim një mendim negativ ose një qëndrim negativ ndaj rrjeteve sociale. Rrjetet sociale i përdormi për hajër sikur kjo ligjërat, po mohat këtu në xhami, mirë po anë mban botës shpërndahet. Ky është hajër, pra merr atë që duhet dhe largohu nga ajo që nuk duhet. E fëmiu nuk është i gatshëm për këtë. Ne nuk mund të ndërtojmë fëmijë të mirë pa qenë ne prind të mirë. Çka do duhet bë? Hapi i parë, ngritja e vetëdijes për marrjen e përgjegjësive. Pra duhet ta ngritim vetëdijen ne si prind për përgjegjësitë që kemi. Fëmiu pra është përgjegjësi o vëllezër. Për atë arsye Allah e ka thujt hibe, e ka thujt dhurat hynore. Çdo pasuri që e kem, shëndeti është pasuri, mbi të gjitha imani është pasuria më e madhe, shëndeti është pasuri dhe çdo gjë që e posedojmë është pasuri. Mirë, por në mesin e këtyre pasurive, pas imanit, është fëmiu që Allah në ka dhënë. Edhe për me kuptu këtë let, e vërenja ai që nuk e ka hiç, sa kish me dhënë ai për me pas një fëmijë. E atëherë po, si po ja lën dorë dikuj që ti po thu që është oqean i cili më rrezikon. Atëherë i bie që ne, pra si prind fillimisht, duhet të vetëdijsohemi për realitetin e ndodhur. Prandaj Allahu xhallal xhelaluhu në Kur'an
neve si prind na I tërheq vërejtin. Ja juhel ledhine amenu, ku anfusakum wa ahlikum nara. O ju besimtar, ruan e vetveten dhe familjen e juaj, gruan, fëmijët dhe të tjerët nga zjarri. Që I bie se mesazhi nga citati është ngritja e vetëdijes për një shkurt një alarm. Alarm e pja kohën e duhur këtij realiteti. Pastaj e dini hadithin e njohur, porosia e njohur e pejgamberit alayhis salam, ku thot se secili prej juve jeni kujdestar dhe secili prej juve keni me u marrë në pyetje për kujdestarin, për përgjegjësitë që keni. Dhe burri është kujdestar I familjes së tij. Prindi është kujdestar, gruaja, nëna është kujdestare për familje. Prandaj ta pyesim vetveten ne si prind, a jemi duke luajtur rolin e kujdestarit në këtë aspekt. Pastaj të ndueshëm vëllezër, duhet të bindemi ne si prind se nuk kemi kapital më të çmuar se sa fëmijët. Nuk kemi kapital më të çmuar se sa fëmijët. Çka bëjmë ne për fëmijë? Thjesht, ne si prind, pra të vetëdijsohemi, të rregullohemi për me pas fëmijë të mirë. Sa investojmë, sa ndajmë buxhet vjetor, s'po flas mujor, vjetor, për fëmijët tanë, për libra, jo për gardarob, se për gardarob pe di që e teprojmë, edhe për ushqim, pe dim tani që është problemi I obezitetit dhe shumë probleme tjera, sa ndajmë para për libra, sa çfarë librari e keni në shtëpi, çfarë biblioteke e keni në shtëpi, sa ndon buxhet. Vëllezër, kjo është thjesht ta kuptojmë që fëmiu kopjon, fëmiu përcjell, dhe nuk mund ne t'i japim leksion fëmijët ose një këshill kurse ne nuk e bëjmë këtë. Prandaj duhet me da vëllezër, ta e marrim si iniciativë për kësaj nate, edhe nëse se kemi bërë më herët, me nda buxhet vjetor për libra, kur është panajiri vjetor I librit, me pas biblioteken që fëmiu ka sillet në shtëpi, përveç telefonit që e ka, e sheh nënën, babain, duke lexu, duke kap librin në dorë, edhe fëmiu ka. Përveç librit shkollor që e ka. Libri shkollor vëllezër nuk mjafton për kompletimin e tij, sidomos në çështje shpirtërore, dini në aspektin fetar që do të thotë fëmijët janë shumë larg. E dini që në suratul Kehf, Allahu xhelle xhelale prek një detaj që na bën përshtypje, sprovën që Allahu xhelle xhelale u ja paraqet përmes Khidrit, e Allahu xhelle xhelale e thekson këtu një çështje shumë interesante, te çështja e rindërtimit të murit. Wa amal jidaru fa kana li ghulamayn yatimayn fi al-Madina wa kana abuhuma salihan. Allahu xhelle xhelale po thot, sa I përket atij murit ka qenë pronë dy jetimave, ajo që po na intereson, Allahu perfekson, baba I tyre ka qenë burr I mirë. Por qenë fëmiu I mirë, baba do të qenë I mirë, vëllazër. Baba do të qenë I kompletun që fëmiu pastaj të jetë në atë rrugtim. Pastaj të ndershëm vëllazër, po I tejkaloj disa çështje për shkak të kohës, duhet ta dimë që çdo gjenerat I ka specifikat e veta. Çdo gjenerat I ka specifikat e veta në aspektin e përgjithshëm. Feja islame nuk ka pru ndonjë formulë strikte që kjo metodologji do të duhet përcjellën gjitha gjeneratat. Pra, kjo metodologji në kohën e shpalljes, e pastaj në kohën e sahabëve, tabeinëve, gjyshërve tanë edhe në kohën tonë. Jo, çdo gjenerat I ka specifikat e veta. Prandaj në kohën tonë është shumë e rëndësishme ta kuptojmë këtë se çfarë metodologjie do duhet të përdorim për në fakt edukimin e tyre. Mirë po, para se të flasim për formën e edukimit, ne duhet ta kuptojmë në radhë parë problematikat të cilat paraqiten në rrugë, që I kanë fëmijët tanë që nuk I kemi pas ne. Rinia se të problemet që përballet me to është shumë e rëndësishme ne si prind t'i kuptojmë. Shpesh herë vëllezër, të gjithë ne jemi prindë, dikush edhe gjysh, po janë kohës. S'kem kohë. Nuk po kem kohë për fëmijë, nuk po kem kohë me vizitu një tjetrin, e të ngjashme. Të ndershëm vëllezër, kjo bën që shpesh herë me injoruar realitetin e ndodhur, realitetin e hidhur, por çdo ditë ne po ndëgjojmë vetvrasjen e të miturve, adoleshentëve. Kur ka qenë që kënë shoqërinë tonë? Ne po flasim për në Kosovë, me theks veçantë, e parafërsisht me përmasat njëjtë janë edhe vëllezërit tanë ose ata që në Shqipëri dhe në Maqedoni, po ne për në Kosovë po flasim.
Në krizat më të mëdha që kanë qenë viteve të 90-ta, kur mbi 100.000 prej prindve tonë dhe t'jujt jenë dëbu nga puna, shkurt ka qenë gjendja ekonomike shumë e rrezikshme. Sa ka pas vetvrasje në atë kohë? Cilët janë faktorët e vetvrasjeve më të mëdha sot? Është ajo që u tha para folësit tim, unë vetëm për mbështes rrjetet sociale, sepse krijojnë iluzione, një botë për plot iluzione, një botë që dikush prej trive dën të pasurohet për një natë. Dikush prej trive i vendos hapat shumë të mëdhej në raport me realitetin që e ka. Studiusit e kohës shkencëtarët, ose thëmë më mirë shkencat sociale, kur flasin për këtë çështje, flasin në realitet që fëmijët sot në aspektin e formimit tyre ose në aspektin e pubertetit janë para kohe, hynë për në moshën madhore para kohe. Mirë për në aspektin e pjekurisë mentale kanë vonim. Që e marrim, nëse e marrim një tri para 30 vjetë, në moshën 15 vjeçare, ka marrë detyra, ka marrë obligime, që na kena jetu me të, jenë martu vëllezër, kanë kriju familje. Sot për shembull, nëse e marrim të kundërtën, pse tërë këto ndarje, këto divorce? Pra, na shumë letë është me thonë gjendja ekonomike, gjendja politike, të tjera. Vëllezër, është në pyetje dhe pjekuria mentale. Është në pyetje prindrimi jo i suksesshëm. Jo shumë me nda ko prindi me fëmijun, me pase, me çka po mirret fëmiu, ku na po i qaset e kështu me radhë. Pra, rrjetet sociale numër 1 prej preokupimeve të rinisë. Pastaj problemi i dytë është pagjumësia. Vëllezër, një prej historieve të problemeve në shkencat psikosociale që sot numërohen në botë, s'po flas vetëm në Kosovë, ne kemi spitale që s'kemi pas para luftës, që trajtojnë problemet pra psikosociale që janë shtu e gjithandej botës. Si rezultat i keq përdorimit të rrjeteve sociale. Gjumi e vëllezër është pasuri, sepse secila prej këtyre pikave që unë mendoj, këto dojnë ligjërat veç e veç. Por gjumi është pasuri, është dhunti, është ibadet. Por mos të hyjnë në argumente, do thotë sa hadithi ka ardhur për vlerën e gjumit si dhunti. Pra është trajtuar si ibadet, nëse besimtari bjen me abdes dhe bjen me u forcu, edhe nëse është në gjumë trajtohet si namazli, si namazfalës. Por pastaj është folur për cilësinë e gjumit, edhe në aspektin fetar dhe në aspektin shkencor. Ju e dini që pejgamberi ka para pëlqy që me fjet herët, ose thonë më mirë, nuk ka pëlqy që të vënohet gjumi pas jacijës. Dhe shkencëtarët e kohës kanë ardhur te ky përfundim, që nëse gjumi ndodh në kohën e territ, terri është në kohën e jacijës, furnizohemi me shumë vlera ushqyese, pra me shumë vlera ushqyese që na vijnë gratis për anës të Allahut xhelle xhelaluhu. Pra shumë vlera të cilat ne i injorojmë ose rinia sot i humb si rezultat i vonimit të gjumit. E pastaj, si rezultat i kësaj, djegen shumë qeliza, sidomos thonë shkencëtarët, qelizat e memorizimit. E pastaj e kemi problemin e shkollimit, si rezultat i vonimit të gjumit. E pastaj para shkollimit e kemi humbjen e namazit sabahut. E shumë të ri sot nëse kishim bën një sondazh, veç një pyetje thjesht shpejt, ka lind dilli, shpejt. Rinismi apo veç ka lind dilli tregom. Pra është problem, na nuk po flasim për 53 që i kemi këtu, po du të bëjmë test nivel shoqërisë tonë, në cilën on lind dilli. A ke po dillin me sy? Është problem për shkak të zgjimit vonë. E shumë probleme të tjera. Por gjumi vëllezër është një prej problemeve që sot kemi rezultat tult. Në radhë parë, xhamia zbraz namaz sabah. Në radhë dytë kemi rezultat tult në shkolla. Në radhë tretë kemi probleme gjatë ditës sepse s'kemi balancim. Pra rinia sot nuk don me punu punë që kemi punu na. Don shpejt, një punë të shkurt edhe me u pasunu shumë shpejt. Pastaj kemi problemin e pijeve narkotike, që sot rinia i ka, dhe unë me kënaqësi do ta thoja qysh në fillim, po për shkak kohës e vonova, vëllezër, globalizmi ose shekulli i ri ka ardhur me 3 projekte që duhet me qenë vigjilent. Është ateizmi, që parafolësim foli për çështën e imanit, është domethënë vetëm me besim mund t'i dalim përballë. Ateizmi gjithandej do thotë shpërndahet, qysh po shpërndahet shumë çka tjetër. E dyta janë legalizimi i pijeve narkotike.
Dhe treta, problemet e LGBT-s. Të gjitha këto vëllezër janë çështje që ne si prind duhet jemi vigjilent, prandaj këtu e kam cek çështjen e shoqërisë. Ne si prind duhet jemi vigjilent te çështja e përgjedhjes së shoqërisë së fëmijëve tanë. Sepse siç u tha, tani nuk kena vetëm shoqëri aktive fizike, tani kemi shoqëri pasive ose përmes rrjeteve sociale, jo vetëm në Kosovë, ke në gjitha vendet e botës. Shoqëri, madje na kemi edhe problemin tash gjuhës, që fëmijët tanë, kjo është ankesë e tjerëve, që fëmijët kanë fillu me harru gjuhën, unë e njoh në Kosovë, në Prishtinë, prindi ka shqiptar, shkon e mëson gjuhën shqipe në përkurse, sepse, dhe më thonë, kontaktet i ka me gjuhë huaja. Prandaj, këtu inkorporohet shumë çka, një kulturë e re, një gjuhë e re, gjithsesi edhe ideologji dhe problemet e tjera. Kemi problemin edhe me asocializimin të ndershëm vëllezër. Asocializimi është çështje ne si prind duhet jemi të kujdesshëm. Sot për shembull çta fëmijë që kanë ardhur këtu, unë jam i vetëdijshëm që ndoshta na jemi tepër për ta. Po mjaftojnë ta vit që kanë marrë pjesë këtu mjafton. Na jemi rrit në për oda, vëllezër. Shumica jonë jemi rrit në për oda, jemi socializu, kemi marrë leksione dhe mendime prej gjëshërve, axhallarëve, kusherive, të paktën 10 herë në vit, po them, kushtimisht që ke hi nodë që ke marrë pjesë nodën e burra, të kanë met 10 ide të reja. Fëmija sot ku socializohen. Për atë arsye që unë rrjete sociale, e aty veç socializim s'ka. Prandaj vëllezër duhet me qenë të kujdesshëm, pra shoqëroni fëmijën në xhami, shoqëroni fëmijën në përtubime të hajrit, shoqëroni fëmijën çdo ku ka hajër, ku ka dobi, ku ka mirësi, sepse neve na duket që fëmiu s'po mëson, s'po ndëgjon pe neve kur gjë, po rebelohet, është normale fëmiu edhe mu halit edhe mu rebelu, se është mosha e tij. Por fjalët tona ata i qesin pa kur të arrin moshën sikur që jemi ne. Prandaj çështja e asocializimit është problem veti. Po ashtu të ndershëm vëllezër, nëse duam prindrim suksesshëm, duhet me ndryshu metodologjinë e edukimit. Cila është ajo, unë shumë çka kisha me thonë, koha s'm premton. Na jemi rrit pak a shumë me shtag, me shkop. Na i thojmë Kosovë me shtag. Shkopin e ka pas mësuesin klas, e ka pas baba në shtëpi, e ka pas ai fshatari që i ka rrugë kafshët, çdo kush. Edhe në një farformës e tjetër, ta ka tërheq vërejtin çdo kun. Sot aja metodologji nuk hec. Mbesoni vëllezër, unë e kam përditshmëri që i trajtojnë qendër sociale që i kemë, problemet që sot shteti u merr fëmijën prindërve, po flas për fetar, nuk jam të fol për ata që nuk kanë fetari ose që janë praktikues. Për praktikues që ja merr fëmijën për shkak të keq menaxhimit të fëmijëve. Për shembull, është normale, fëmiu me bë gabim është normale vëllezër. Ne si fetar, ose si hoxhallar, si fetar, kur fëmiu gabon, ne mendojmë që qielli ka rropi tokës. Po sa argumentet i ndëgjojmë ne ose i lexojmë ne që në kohën e shpalljes ai piu alkool, edhe të zbrit Kurani, ai tjetri bën amoralitet, ai tjetri vjedhi, edhe ata kanë qenë fëmijë të sahabëve. Pra gabimet vëllezër deri në kiamet janë evidente. Pra, fetarisht nuk jemi të thirrur ne, edhe përgjegjës pse ndodh gabimi. Ne jemi përgjegjës çysh me evitu gabimin. Është shumë e rëndësishme vëllezër. Nëse ne me pak fjalë se shumë çka kam për të thonë, është tepër rrezik dhe është keq trajtim nëse për shkak gabimit fëmiun e nxjerrni të shtëpisë. Nëse na e largojmë fëmiun prej shtëpisë, kush e merr? Kush e merr? Ka më marr në rrugë, ka më marr një shok i cili përdor drogë, përdor pije narkotike, pra ka probleme të ndryshme kështu me radhë. Prandaj prind fëmijët nuk i bën ata askush. Mirë, po fëmiu ka me kërku një prind dytë. Nëse na nuk i bëmë prind, e ka me kërku një prind dytë. Kush i bëhet prind dytë? Prandaj të ndershëm vëllezër, duhet me pas kujdes te metodat e edukimit fëmijën. Pra, në rëndësi është me bind fëmijën, mu largu nga e keqja. Jo fëmiu për shkak të frikës që kanë ndaj meje me lënë të keqen. Sa e lën këtu, po si largon ona i ka me vazhdu. Po i kthejmë rrjetet sociale. Me bind fëmijën që ne ta përdor smartphone-in, sepse është imperativ i kohës vëllezër, përdorimi i smartphone-it. Mirë po, ai e din se ku duhet me hyjë dhe ku nuk duhet me hyjë. Këtë duhet më mësoj fëmijët. Edhe sa duhet me përdor. Edhe kjo është ajo që e te kalon do thotë çdo rrezik. Pastaj të ndershëm vëllezër, nëse duam prindrim suksesshëm, duhet ta njohim psikologjinë e fëmijëve.
Çdo fëmijë ka psikologjinë e vet. Sepse ju e dini tash argumentet fetare flasin për këtë, që ku as mund premton me I trajtu. Ju e dini që fëmiu mund t'i ngjason, t'i ngjan, t'i përngjan babës, nënës, axhallarëve, gjyshërve, dajallarëve e kështu me radhë. Atëherë, nëse I ki 3, 4, 5 fëmijë, mos mendoj që të njëjtit e kanë njëjtin psikologji. Dikush është më I butë, dikush është më I ashpër, dikush është më I qetë, dikush është më hiperaktiv e kështu me radhë. Njënit për I fëmijëve, si thojmë na, pa I bërtit, ai nuk e lën problemin. Tjetrit po I bërtit e I mshove, e ke lëndu dhe më nuk më ndëgjën. Koha po më the që u kry koha, po unë edhe pak në 2-3 minuta, për ndryshe koha rregull ka përfundu, se kështu e programova. Po du të them vëllezër, prindje shumë e rëndësishme kuptu psikologjinë e fëmijët. Ka fëmiju kur e ka një shqetësim, sidomos në moshën madhore, në kohën e pubertetit, në kohën e adoleshencës. Të gjithë ne kemi kalu. Kalon prej një fazë tjetër. Ne kemi kalu më lehtë vëllezër, sepse kemi pas socializim. Pra, vajzat kanë jetu me nënën, me gratë e axhallarëve, djemt kanë jetu me prind, me gjyshe, me axhallar, e kanë te kalu lehtë çështjen e pubertetit. Pra, periudhën e adoleshencës, që konsiderohet periudha e zjarrt, sot rinia ku e kalon? E kalon vetmi me rrjetet sociale. Për atë arsye, në momentin që e sheh që fëmiu e ka ul suksesin, u rebelu për ngrit tonin ndaj prindve, se që kjo është realiteti I sotit. Dhanja me I mshu fëmijët është masleti. Masleti këto është, a ma e ke eduku me këtë? Jo, ullën ndëgjoja hallin e fëmijët. Ndëgjoja se ka një problem ai, e ka një shqetësim. Dhe fëmiju vëllezër nuk prehet më shumë se sa të prindi. Prandaj të bëhemi prind që fëmijët na I beson shqetësimin tonë. Jo prind që fëmiju na urrejnë. Më shumti ose më thonë më spakti don fëmiju më në rrëfy ato mbretësi që I ka. Shumë çka kisha plan me I cek, po koha nuk mjafton, se kisha shumë pika me I cek vëllezër, po inshallah me shpresë që këtë temë ta trajtojmë shumë herë, sepse është shumë e nevojshme. Jemi prind, duam ta ndërtojmë faktorin njeri. Na pami miliona para mi ndërtu ndërtesat. Kush ka mi shfrytzu që ato? Ne. E nëse ne nuk ndërtojmë pra fëmijë, I bie që ndërtesat nuk do të shfrytzohen si duhet. Allah na mundësot që t'jemi prind të suksesshëm, na përmirësoj gjendjen tonë, gjendjen e shoqërive tonë, na baft të dobishëm, na përdor Zoti për hajër dhe për të mira. Ma bëni Allah që dhe zgjata pak, alhamdulillah. Bir tekrar bizi Mretim uaj me të biti Tije për ne vëshire Allah Këtërën e hapur në shpitëm Allah Merhaba ya shehru Ramadan Misedetina menditon Elweda ya shehru Ramadan Titebresin bitin cemiyon Merhaba ya shehru Ramadan Misedetina menditon Elweda ya shehru Ramadan Titebresin bitin cemiyon Gëzohet I pafëri për me dhe Kur'an Shtrindonën I pasuri atë se haron Për plot bereqet edhe ti tek ne Osa unë të rritë jesh në këtë fe Merhaba ya shehru Ramadan Misedetina menditon Elweda ya shehru Ramadan Titebresin bitin cemiyon Merhaba ya shehru Ramadan Misedetina menditon Elweda ya shehru Ramadan Titebresin bitin cemiyon Lufte bedrit
Festojmë në këtë muaj ditën më të madhe, Lejletul Qadr, natë madhështore, me ibadete këmbëtor prore. Merhaba ya shehru Ramadan, misterdetina vendin ton, elveda ya shehru Ramadan, ty të presim vitin që vijon. Merhaba ya shehru Ramadan, mirëserdetina vendin ton, elveda ya shehru Ramadan, ty të presim vitin që vijon. Një muaj me radhë nuk ka me nuk bim, Dhe me plot knaqësi falim të rabin, tekbir këndër dhe Allahu lërsoj, dhe me salavate Resulin kujtoj. Merhaba ya shehru Ramadan, mirëserdetina vendin ton, elveda ya shehru Ramadan, ty të presim vitin që vijon. Faleminderit dashur. Inshallah Allah sa dëshirë se ndihmë ndoshta më mirë në të tribunisht të kërë ai Zoti shpërblet të gjithëve panelistëve, ilahistëve, kryenomit, po dhe juve të ndërruar, edhe afrozit. Dhe Zoti shpërblet për pjesëmarrjen, për çfarë inshallah Allahu azza wa jalla na shpëton në atë të tillë. Assalamu alaikum.